S'ke për të besuar ça ndodhi sot. Shkova në shtëpi dhe çdo gjë ishte pastër në vendin e vet. Lule, dreka gati, verë, gjithë ditën ishte pas meje. E meriton shpirt, më tha. Merr dhe këto dy bileta kinemaje dhe bëj qejf. Bëj qejf dhe s'lodhe dhe nda dy bileta. Prandaj thashë ty. Edhe kur erdhi në shtëpi, e di ç'më tha? Shko me gocat në kinema, se do relaksohesh. Sa i mirë që është. Gjithë ditën pas meje, duhet të shplodhesh, më tha. Dha dy bileta kinemaje. Jam gjithmonë që më duhet. Duhet të relaksohesh. Sigurohu që je gati për aventurat e futbollit. Përjeto emocionet e ndeshjeve me kanalet HD me paketat Alb TV me Tring. Çdo javë dy abonentë me fat do të fitojnë një televizor Smart Full HD 55 polësh për të shijuar çdo moment të ndeshjeve. Vetëm nga Albtelecom.